A e din si mundesh me kuptu që ti je transformu edhe ke arrit vërtet atë qetësinë shpirtërore? E kupton, për shembull, kur ti nuk ke nevojë mo me vrapu prej një mentorit në një mentor tjetër. Nuk ke nevojë me shiqu gjatë gjithë ditës ndoshta video motivuese në rrjetet sociale. Përgjigjet ndaj pyetjeve që i ke të tuat i gjon vet, pra ndaj pyetjeve tua përgjigjesh vet. Si dhe e fundit, që është më e rëndësishmja, jam shumë, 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 shumë e bindur nga eksperienca ime që xhiro llogaria e bankës tënde do të ndryshoj komplet, që ti të ndihesh financiarisht i lirë, të jesh financiarisht i lirë dhe sidomos edhe shpirtërisht i lirë. Pra, këtu mund ta kuptosh se ti je transformu komplet.